si do të gjendet ose cili është mekanizmi i duhur që duhet të gjej opozita për të ndjes KQZ-ja për të regjistruar gjitha partitë politike. Po flasim këtu për debatin e madh të kujt i përket vula dhe sigla e Partisë Demokratike, ende nuk ka zgjidhje. Kjo, të mbajmë atëre. Pra data 6 mars duhet sigurisht afati i fundit nga KQZ për të regjistruar partitë politike. E ftoks, le ta thuaj, të ati që lexon ligjin dhe është i detyruar të zbatojë ligjin. Pra, çfarë duhet të bënte në rast celibashi? Po. Ligji i sot, celibashit, që ti regjistron partitë politike dhe ju jep titullin në këtë mënyrë subjekt zgjedhor, në qoftë se ato të paraqisin kërkesën, pra në qoftë se duan. Po. Apo ne kemi qindë ca parti, apo. Po. Cila nga ato do doj, po, do të doj, atëherë duhet paraqisi kërkesën. Të bashkëshoqëruar me një varg dokumentash që i përcakton kodin zgjedhor se cilat janë, pjesë e cilave është edhe vërtetimi që partia politike përkatëse duhet marrë nga regjistri i partive politike në gjykatën e rrethit Tiranë. Në qoftë se partia politike ja bie këto celibashit, ai është detyruar ta regjistrojë dhe t'i japë titullin, siç tham, subjekt zgjedhor. Në qovë se mungon një nga dokumentat që parashikon kodi, nuk mund të registroj dot. Një. Dhe nuk mund të jetë aji institucionit i cili të kërkoj plotësim në këtyre dokumentat në kuptimin që ajse po e gjejun dokumentin që se gjeke dot ti, që është dokumenti ytë. Problemi nuk duhet kërkohuar dhe që të zgjidhet tek celibashi. Jo, dakord, thjesht edhe për transparencë të qytetarëve ndaj pyetjeve ishte e ka të pamundur. Nuk duhet të ngatrohet fare. Si duhet cilët? Ja, nuk duhet të ngatrohet fare celibashi, më thikë. Celibashi, pra, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ka detyra për organizimin, administrimin e procesit zgjedhor. Se kush merë pjesë në proces pasaj, kjo është e drejtë dhe detyrë e partive politike. Dhe se si ato mund të marrin pjesë, po ja u thash, e parashikon kodit se si duhet bërë. Në rastin konkret, kur të partia e kryesore opozitës, partia demokratikë, kemi dy grupe. Po. Se cila për cila pretendon se është ajo partia demokratike. Ky është një problem i cili, si t'il, nuk mund të mbartet për t'i dhënë përgjigje në zyrat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Jo, është e pamundur, nuk gjendet dot atje zgjidhja. Ky zgjidhet atje ku ka filluar dhe çuditërisht nuk ka përfunduar akoma dhe zor ndoshta edhe mund mos përfundojë. Çështja është në rast të përfundimit të afateve, si duhet sillet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Jo, ka një ajo që ne presim ka ndonjë hapësirë tolerance? Ajo që ne presim është data 3 mars. Po. Në 3 mars do të ketë një ose është thënë që do të trajtohet në gjykatën e apelit ky problem. Në qoftë se gjykata e apelit për një arsye ose për një tjetër nuk e trajton problemin, por nuk vjen së burën. Po. I maroj punë. Në qovë se gjykata e apelit e trajtuar në favor të njërit kra. Në të dy këto raset, problemi jetë në qovë se nuk e trajton, mbetemi në atë situatë që jemi, a i që ka mundësin që të mari, qëfar i kërkohen kodin zgjedhor, pra vërtetimin nga zyra, nga regjistri, pra alibej, a i do regjistrohet, pra PD-ja do regjistrohet, more. Po kush do tjetë? PD-ja, kush do tjetë e PD-ja? Po që se nuk do të meret vendim, pa do shtyre seansa prap, apo për një arsye se për një tjetër, për mua, regjistrimi do të bëhet nga Alibej, në qofë se do të dhejta bëj Alibej me kryetar bashkë. Bashkë.